Nga jugu dhe veriu, nga lindja dhe perëndimi shqiptarët janë bashkuar. Janë bashkuar me një qëllim, të refuzojnë me vot rrugët dhe metodat e vjetra, krimin pushtet, oligarkët që i morën frymën vendit, të refuzojnë me vot njeriu që është përgjegjës për këtë gjendje të mjerushme të Kavajës e gjithë Shqipërisë. Të ndëshkojnë dhe rrëzojnë me vot Edi Ramën dhe rilindjen e dështuar, korruptuar dhe inkriminuar. E të bashkojnë rreth një projekti, një projekti që nuk mund t'jetë më kurrë një grushti politikanësh, një projekti që nuk mund t'jetë kurrë vetëm për partitë, por një projekti për qytetarët, për ekonominë tuaj dhe të nesërme e sigurt familjeve dhe të fëmijëve të Kavajës e gjithë Shqipërisë. Vlezë dhe motra, kudo ku kam qenë në këto ditë intensive të fushatës, njësoj si në Kavaj, anë mban Shqipërisë, njerëzit me zi po presin, me zi po presin të gjykojnë e largojnë me votë qeverin e dështimeve dhe premtimeve të pambajturat e diramës. Anë mban vendit, jo vetëm të djathë, jo vetëm opozitarve, por dhe të majtëve ju ka ardhur në majtë hundës kjo qeveri dhe ky kryeministër, i premtimeve të pambajtura, i prioriteteve të gabuara që mendoj vetëm për vetën e ti dhe për një grusht njerësish që i vinë nga mbrapa dhe me cilët mbushën xhepat. Anë mban Shqipëris, shqiptarët po bashkohen për të mbështetur të vetmin plan ekonomik në këtë fushatë, për ulljen e taksave, për ulljen e TVSH-s, për stazhet, për rininë e Kavajës dhe mbas Shqipërisë.